Përshëndetje të dashur shikues. Sot të takohemi për ta përgatitur një mëngjes së bashku, një mëngjes shumë të thjeshtë, të pasur me drithra, mirë po e ka edhe një produkt shumë të veçantë, të cilën gjithashtu se tash unë çdo herë çdo të diele po shkojmë nga një produkt të ri, pak po ja mësoj vetes, pak po ju mësoj juve, kështu po mësojmë bashkë për produkte të reja që thonë kuzhina nuk ka fund, recetat nuk kanë fund, prandaj është kënaqësi që jam me ju çdo të diele, t'i kthejmë tash temës çka thash. Sot kemi me përgatit me të ashtu quajturin embrion gruri. Është një produkt i grurit, i cili produkt i përpunuar shumë pak i grurit, për të cilin po lexoj shumë artikuj që po thonë se duhet konsumuar patjetër, sidomos femrat, gratë, nënat e reja, pse jo edhe gjyshet, tezet, hallat, të gjithat, për shkak se ka shumë vitamin B dhe vitamin E. Si që dim ne, sidomos ne femrat, vitamina E është ajo çfarë na ndihmon për të pasur një ten, një lëkurë sa më të butë dhe sa më të shëndetshme. Gjithashtu balancon hormonet, është e pasur me fibra, prandaj pse të mos e përgatisim për veti dhe për fëmijët tonë. Për ta përgatitur embrionin e grurit, duhet që ky lloj produktit pak të zihet me qumësht ose me ujë. Unë sot do ta zjej me qumësht e pastaj do ta bashkoj me musli dhe kështu do të krijohet një mëngjes i pasur me vitamina dhe i shëndetshëm, por edhe i shijshëm. Së pari marrim një gjysmë gote nga embrioni i grurit, e vëm në zjarr, edhe vetëm pak duhet të fërgohet në zjarr para se t'ja shtojmë qumshtin. Veç ka fillu me i ardh era si drith i fërguar, si drith i pjekur, nëse e mbani mend më herët kur përgatitni nëna tona më shumë drithra, më shumë hashure, më shumë ushqime të shëndetshme. Atëherë kjo është ajo aroma që ju kujtohet e drithit. Ja shtojmë për gjysmë gote të mbushur me embrion gruri, ja shtojmë një gote gjysmë deri në 2 qumësht, edhe i lëm që të zihet. Nëse nuk e dojmë shumë të trash, atëherë i shtojmë edhe më shumë qumësht, e të hollojmë, po me rëndësi është që të zihet bashkë me qumësht ose me ujë. Nuk është e thënë që të zihet shumë, 3 deri në 5 minuta maksimumi, prandaj edhe kohë nuk ju merr shumë. Në ndërkohë sa të zihet, pak tu e përzi e pak tu e përgatit pjatën ku kam me servu. Këtu ka musli, lloje të ndryshme, ka elb, ka tërshër, ka copa të drezës së tharë, fara, edhe po i shtoj kanel për më shumë aromë, edhe për më shumë veti ushqyese. Atëherë shikues, kalon për afërsisht rreth 4 minuta dhe mëngjesi im është i gatshëm. Kështu. Me këtë mëngjes, unë juve po ju dëshiroj një të diel të këndshme, edhe një javë shumë të bukur që po ju pret përpara jush. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.